Procedurat e zëvendësimit të mësimdhënësve në shumë shkolla kanë paraqitur problem për shkak të kohës së gjatë. Njëra prej këtyre komunave është edhe ajo e Prizrenit. Drejtoria e arsimit në këtë komun thot se për një zëvendësim të mësimdhënësit, procedurat zgjasin me muaj të tërë. Për shkak të procedurave që e thash që janë të tis gjatura, ne jemi gjithmi në këto situata, me gjithat ne kemi kërkun nga shkolla që të gjejë zëvendësime me hanërare. Por me problem të njëjt nuk po përballen shkollat në krye qytet, të cilat tash e disa vite zbatojnë procedurat të tjera. Kurset mbahen tash e sa koni herë në vit, hapen vendet të punës, si për vendet tjera, si për zëvendësim, drejtoria komunale arsimit bashkë me zyrën personelit, nga lista e pritjes sjellin kandidat të cilët varet profili që lëvitën në shkollës që të jetë përcaktuar. Derisa komunat janë duke zbatuar praktika të ndryshme për zëvendësim të mësimdhënësve, ligji për zyrtar publik tashmë i miratuar do t'ju jap zgjidhje të gjitha shkollave. Parashë edhe listat e pritjes, ku çdo shkollë që ka nevojë për mësimdhënës për zëvendësim, të njëjti do të përzgjedhen nga kjo listë. Që dhe me shumë shpejtësi do të mund të futen në proces mësimor. Ndërkaq, ligji për zyrtar publik është dërguar në gjykatën kushtetuese nga partitë opozitare, por ende nuk është marrë ndonjë vendim.